Me mangësi në menaxhim dhe jo efektiv, kështu e cilëson kontroll i lartë i shtetit, investimin prej 1.2 miliard lekësh në bibliotekën kombëtare, që lidhet me procesin e digitalizimit. Ka një limit, një kufizim të qartë që kontrolli i lartë i shtetit aty nuk e kupton të ndoshta asë kësë nuk dhe pyrti, që neve si çdo bibliotekë jemi subjekt i ligjit drejtës autorit, do me thënë, neve mund të digjitojmë vetëm libra autorët e cilëve kanë 70 vjet që kanë vdekur. Po në 2020 një tjetër raport monitorimi pasqyron digitalizimin e plotë të librit dhe periodikut shqip, si dhe antikuarët do shkrimet e hartat albanologjike në përqindje të ulta. Kemi ndërkohë probleme për digjitimin dy fusha që janë të rëndësishme, që nuk i bëjmë se s'kemi pajisja, gazetat e mëdhaja dhe antikuarët. Është nga gjërat që e bën vërejtje kontrolli i lartë i shtetit, sepse filloi digjitimi i tyre me koleksionin e libra e kushtuar Skënderbeut me rastin e vitit Skënderbeut, pastaj u ndërpre me urdhrin tim sepse kuptova që ne mund rrezikoni të dëmtoni librat. Nga ana tjetër, Ministria e Kulturës premton që në sajt të fondeve të Bashkimit Evropian, deri në fund të këtij viti, në aneksin e rikonstruktuar të bibliotekës do të integrohen pajisje të posaçme për digitalizimin. Pajisjet e cilat do të shërbejnë jo vetëm për restaurimin e librave të cilët kanë një vlerë historike të veçantë, flasim për libra shkollore, pasuri të mëdha që ka ky vend që ndodhen aty, por edhe për pajisjet e tjera që do të ndihmojnë në digitalizimin e arkivës së bibliotekës kombëtare.